Çdo ditë pas shkolle ka kaluar orë të tëra në kërkim të fotografive unike, dhe pse atëherë si ka pas aparatet që i ka sot, e duke u rritur pasionin për të nxjerrë gjërat e veçanta, veçisht rritur pasionin e fëmijërisë, tashmë e ka kthyer në profesion. Zakonin se ka harruar asot, prap kalon disa orë në ditë për 7 ditë e javës, duke kërkuar dhe bërë fotografi perfekte. Personazhi ynë është Ariane Mavriqi, i cili ka bërë fotografitë më unike të botës shtazore në trevat shqiptare. Po kjo është, qysh si fëmi, kom pas shumë dëshirë me hulumtu natyrën përgjithësi. Kom dollë me njëherë pas i mbaroja shkollën, veç e lisha qantën dhe dilësha automatikisht me dollë me ecë, me po. Ka interesu këtë specie që jetojnë, që janë pjesë e këtij veni, po për fat keq në atë kohë nuk kisha mundësi t'i dokumentoj thjesht ajo që mundsha me dokumentu ishin vetëm se me fjalë, me i tregu shokëve aty në familjarëve që ju kanë interesu se çfarë shpesë kemi, atë sot kam pas një ori. Mandej nga viti 2012 fillova të merrem edhe me fotografi, kryesisht në fokus kisha fotografitë e botës e egër, faunën, ornitofaunën, pra shpesë dhe kafshët. Filloha me disa fotografitë makro të insekteve, të disa luleve. Mandej filloha të dokumentoj edhe disa nga shpendet, por poshë se ky popull ka shumë pak apo fare hiç njohuri mbi llojet e shpendve që jetojnë në Kosovë. Dhe investova në aparat dhe një objektiv pak më të gjatë, më adekuat për fotografimin e shpesve. Më ndaj çdo ditë më shumë isha i bindun se njerëzit ka nevojë të njihen sa më shumë me pjesëtarët e faunës. Këto fotografi i realizon në këtë vend që gjendet 3-4 kilometra larg qytetit të Kamenicës. Në këtë vend ka gjithçka që i nevojitet, e me aparatet e ti e gjen çdo ditë këtu. Shumë shpesh kthehet edhe pas një fotografi, mirë po kjo nuk ndikon që ta humb vullnetin. Ai vazhdon prap në ditën e nesërme. Ka realizuar fotografi të shumta, të shumë zogjve dhe kafshëve, për të cilat është menduar që nuk jetojnë në vendin tonë. Po kjo është një teren shumë i mirë për arsye se frekuentojnë disa lloje të grabiçarëve, zakonisht grabiçarët kanë dëshirë të jetë tereni sa më i dukshëm për të identifikuar prejën nga shumë lart, por këtu kanë bërë xhirimin edhe të ujkut, një specie shumë e rrallë, ujku të zi, edhe një që kanë qenë dy individ, faktikisht tjetri ka qenë gri, të cilin e kam gjiruar me momentin kur zë një brejtës dhe edhe han, mandeje kam gjiru edhe dhelprën, me një kualitet shumë të mirë, i pat të papar më heret, po ka shumë shpend të cilat i kemi fotografuar, disa nga to janë më të veçanta edhe ndoshta të paraqitura për herë të parë me fotografi. Për shembull këtë pjesë ku jemi, kam fotografuar ndoshta 3 shpend të cilat nuk kanë qenë më herët të sjellura nëpërmjet fotografisë. Prej tyre është grifsha e detit që e kemi fotografuar në këtë vit, po ashtu dhe një lloj tjetër të shqiponjës që quhet Black Kite apo Qifti i Zi, që është fotografuar pikërisht këtu prapa meje. E ka dhe një lloj të shqiponjës që e kemi fotografuar për herë të parë në Kosovë, edhe nuk ka qenë evidentuar fare në të lëna shtetërore. Shqiponja e llojit peshngënës që quhet, domethënë në emri shkencori të cilës është Pandion Haliaetus apo në anglisht Osprey Eagle. Ka dhe shumë tjera,
Po ashtu kem fotografu në ligatin e Hencit një lloj tjetër të shpendit që quhet kojliku I zi, po ashtu nuk ekziston në të dhëna shtetërore dhe shumë lloje tjera të harabeleve të lejlekëve të cilët janë specie të rrezikuara në zhdukje, për shembull lejliku I zi. Si çdo profesion tjetër, edhe ky I ka vështirësitë e saj. Duhet pasur shumë kujdes, pasi mund të ballafaqohet edhe me ndonjë kafshë të egër. E a ka pasur ndonjë rast të tillë, tregon Arjani. Po fotografia wildlife ka dhe rreziqet e veta, ka dhe sfidat e veta. Fillimisht është një aparaturë që është e kogja e kushtueshme. Do ta ketë parasysh secili që fillon të merret me këtë lloj me këtë zhanër të fotografisë. Ka dhe rreziqe, për shembull vendosja e kamerave në kurth në terrene të ndryshme ku janë prezent ariu, mandeje do të thonë edhe ujku në acare më të forta atë nuk është mirë shumë të frekuentojmë sepse janë shumë të urritur dhe mund të ndodhë deri te më keqja, inshallah se bo zoti kur. Por është rrezik, nuk është se kemi pas ndonjë sfidë të tillë që kemi qenë përballë ndonjë rreziku, por gjithmonë duhet një fotograf I botës egër të ketë fillimisht informacione paraprake të di mirë terrenin se ku po shkon, të merë informacione çka me bon në rast sulmit apo ku e di, sepse normal nëse futesh në territor të tyre, atëherë je rrezikuar automatikisht. Një tjetër ambient ku Arjani kap fotografi është edhe kjo tend e vogël, të cilin e shfrytëzon si strehim apo vend dhe mund të shkrep shumë gjëra të bukura. Këtu afër lumit ka fotografuar edhe një nga zogjt më të bukur dhe unik të vendit tonë. Për të realizu fotografi dhe gjirime nga më të mirat, natyrisht që duhet edhe kamuflim. Kjo është një tend kamufluese që e kemi special për këtë lloj zhanri të fotografisë. Këtu jemi te lumi që quhet lumi I shtrembër në Kamenisë. Këtu futemi zakonisht dhe qëndrojmë 3 deri në 4 orë nga një herë në ditë. Kryesisht për xhiruar zogun më problematik në botë për gjirim që quhet Alcedoathis në emrin shkencor apo njëhet si Kingfisher Bird apo mbreti peshkator që ushqehet kryesisht në 99% të rasteve me peshq. Pra kemi gjirime gjatë kohës kur sulmon peshkun kap dhe gëlltit dhe vret në formën që shaj din, pastaj e gëlltit. Kemi gjirime të bishtatunësit të malit, kemi gjerime të mëllënjës së ujit, kemi gjerime të qapkës së hirt, pra është mundësi shumë e mirë që na jep mundësi të rrim shumë afër shpendve apo zogjve që ti gjirojmë apo fotografojmë me kualitetin më të mirë të mundshëm. Arjani kaloi disa orë me ne, duke bërë normalisht atë që çdo ditë bën, fotografi të mrekullueshme të natyrës së Kosovës.